E transmeton tjetër që vjen për Ebu Hurajres, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon: La tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu. Yun jannat skini me hi pa besu. Mos më nëse ti kush hin jannat pa besu. Tan jannat. O mane alçi mani, njoni më tha, po çbe tha, po se në botë janë veç 1 miliard musliman. Veç 1 miliard musliman. Unë i thash më shumë se 1 miliardan, se për nëmja janë më shumë, 1 miliard me kështu me emën, do 1 miliard e gjysë, qështu. The 1 miliard, tashani 1 miliard, edhe qka? Tha po 1 miliard musliman, e ata 5 miliard tjerë, thash më shumë janë, që ka the anë, ani thash. 5 miliard e tjerë, tha, ata krejta me shku në gjehnem, tha, veç kënë 1 miliard i me shku në gjeneta, po në i kështu. Thash, thash ti bach, edhe tha, në avërtit kena mu quk, tha mu në gjollë dhe një hera, edhe me astaghfirullah edhe me hunger pasola. Çu kanë marrë gjallë një herë me hunger pasol. Tash jo bas mos u bamarak. Ishte i moshum vëllai me kapuç bardh. Tash jo bas mos u bamarak. Se me çisi besimit tan, sikur çfarë kit di, edhe mrena çitin 1 miliardit nuk hin xhenet. Mos u bamarak tash. Ti çu ha pasol bashka dush, ama në xhenet ski me hin tash me çisi lloj besimi tash ja. Po merren si pejgamberi tha, tha la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu. Skini me hin xhenet. Deri sa të besoni, wala tu'minu hatta tahabbu, edhe s'kini besu, deri sa të duheni në mes veti, deri sa të duheni, është më rëndësi sa këshillat më llojat pejgamberit, ju me urrejt njëni tjetrin, ju vladhi vladhin musliman me urrejt, po me dosht, tani thonë, kjo feja po flet për të keqe dhe po thirë për armisi, ku po thirë për armisi, nuk po thirë, po thirë për dashuri, me dosh njën i tjetrin. Thanë dhe pejgamberi tha, dhe s'kini besu, deri sa ta dëni njëri tjetrin, e wala adullukum, ala shejini dhe faltumuhu të habebëtum, atë ju kalzoj diqka, që nëse e bani, kini me dosh njën i tjetrin, tha efshu selama bejnekum, tha nëse dëni që mjë ushtu dashuria, e që me dashuri me bos besimin, e pasaj në hingjene, tha atër shpëndone selamin, atër shpëndone selamin, transmeten ima muslimi, Ebu Davudi, Tirmidhiu, dhe shë hadithi kur tërën ima muslimi, është sahih të zdiskutuat ma. Po më rëndësi, shka po thëtë, që shë ka lidhë, sa interesant pejgamberi, që edhe ka lidhë besimin tëndë, me Allahun Azze wa Gjell, e ka lidhë me selamin. E ka lidh me dashuri, dhe kjo është dashuria, është pjesë e besimit, vej për e zemës këtë djetë, vetëm se e ka lidh dashurin, ose besimin me Allahun, e ka lidh me dashuri me zveti dhe krejtë qiton, e ka lidh me përhopjen e selamit. A pa e vreni, se sa i dobishëm dhe sa i rëndësishëm është përhopje e selamit, normal, ata kërë kanë zbërthy këtë, hadith kur kanë thonë, nuk keni besu deri sa të duheni dhe si një dosh deri sa që që thash hadith në i fund, mi po kjo dënë të thotë që nuk e keni imonin e plut. Nëse dënë me pos imonin matë plut, matë mirë, atëherë përhape selomin, atëherë jepi selom njerëzve, këtheja selomin njerëzve, që shto është imoni jëtë, është maj plut.